Sikurse raportuat edhe ju, ka mbetur më pak se 30 ditë nga plotësimi i afatit edhe nga gjykata kushtetuese. Çfarë ndodh pas këtij afati? Sepse me sa duket asgjë nuk do bëhet brenda kësaj kohe. Jo, ka ende kohë. Nuk dua të jem as pesimist, as mbi optimist, por ne po bëjmë, po luajmë çdo kartë që kemi dorë, do shihni edhe ditët në vazhdim hapat që ne kemi ndërmarr. Nuk dua t'i them paraprakisht, sepse janë gjëra për cilat po punohet fort, por ne po shtojmë trysnin kombëtare, e themi gjithmonë, me letra, me shkresa, duke përballur shtetin shqiptar edhe me institucionet e larta të tjera në vend që kanë bënë me zgjedhjet, por dhe presion ndërkombëtar, sepse shqiptarët që banojnë jashtë kanë lidhje të tyre në ato vende, kështu që ne po përdorim këto të dyja, por do shohim edhe për shkallëzimin duke bërë gjykatën kushtetuese pjesë të kësaj, sepse nuk mund dhe nuk duhet pranojmë kurse si që një parlament me vetdije të plot të shkeli vendimin e gjykatës më të lartë në vend, dhe jam i sigurt që dhe vetë gjykata kushtetuese do ketë diçka për të thënë për këtë, nëse shohin që po shkon atë drejtim, por e kam thënë ndonjëherë ka ende ditë, sepse kjo është diçka që duhet mbledh komisionin ligjeve, duhet diskutuar, duhet marrë vendime dhe nëse ka optimizëm dhe dëshirë, kjo bëhet me një herë. Zoti Haçkaj, jam i bindur që falë rrethëzimit tuaj mbështetje ndërkombëtare e keni, por çfarë ndodh për atë kombëtar? Po, te kombëtarja, unë besoj se ne edhe atë e kemi. Ka një dyshim që unë e shoh gjërësisht në rrjet për figura të reja, për lëvizje të reja, dhe do marr një shembull këtu se jam duke lexuar një libër shumë të bukur të Fanolit nga i nderuari Ilir Ekonomi. Është shumë motivuese dhe demotivuese në të njëjtën kohë angazhimi politik, sepse sheh që ka gjithmonë hidhen rëmuze, gjithmonë hidhen dyshime, por për sa kohë i ngelesh idealit tënd me pastërti të madhe dhe punon i fokusuar tek ideali dhe jo për t'i mbushur ose jo mendjen njerëzve, sepse koha do t'i tregoj pastërtinë çdo kujt që është marrë me diçka. Ne jemi të fokusuar dhe i përqendrojmë të gjitha energjitë tona tek zgjidhja e kësaj dhe unë jam i bindur që mbështetje ka, duke pasur ne këtë mbështetje e shohim sigurisht kur shkojmë lëvizin diaspor, por edhe kur vim në Shqipëri me njerëzit që takojmë me grumbullimet tona, ka goxha mbështetje. Madje shumë shpresë shihet tek diaspora. Dhe kur them diaspora, nuk them tek ne, diaspora janë gjithë ata shqiptarë që jetojnë jashtë, por shihet me një lloj optimizmi si njerëz të cilët cënohen më pak nga presionet nga vendi. Dhe ne këtë duhet ta shfrytëzojmë për mirë, në të mirë të vendit. Jemi jo shumë larg faktikisht zgjedhjeve të 2025-s, sepse koha ecën shpejt. A mendoni ju se në këtë kuadër alternativat ndaj votuesve për figura të reja në politik duhet të shtohen? Sigurisht që po, sigurisht që po. Ai neni i teti kushtetutës thotë që çdo kush që mbush moshën 18 ka të drejtë të zgjedhë dhe të zgjidhet. Kështu që këtu unë inkurajoj dhe rinin, ose njerëzit që kanë dëshirë të angazhohen politik, personalitete me integritet lartë, me eksperiencë, pra mos bëjmë eksperimente për të njerëz që kanë një eksperiencë qofë në politikë në vendet ku jetojnë, qofë eksperiencë menaxheriale, pra që kanë diçka të mirë të sjellin Shqipërinë. Jo vetë vetiu se jeton jashtë, jeta tani një vlerë shtuar për Shqipërinë, unë inkurajoj të angazhohen, idealisht në një parti të re, kush dëshiron dhe në partitë e vjetra, por sjellin mentalitet të ri, të përmirësohet oferta politike dhe kurse si mos shohim modelin që kemi parë deri sot me të rinj që angazhohen dhe bëhen më keq se të vjetrit, të cilat ata mendërisht i luftojnë fillim. Kështu që un jam po, un jam që shqiptarët mos gjejnë vetëm zgjidhjen të largohen nga vendi dhe të mbyllin syt, por të angazhohen në përmirësimin e tij. Zoti Haçkaj, duke pasur parasysh të shkuarën, fatin e disa prej lëvizjeve që janë krijuar dhe zhvilluar në këtë vend, a mos ndoshta duhet të mendojmë që dhe lëvizja diaspora për Shqipërinë e lirë ka për qëllim implikimin, angazhimin e mëtejshëm në politik, kthimin në një forcë politike në të ardhme? Kjo është pyetje që është jashtë masës legjitime dhe ne na është bërë shpesh si pyetje dhe faktet kanë treguar që ne jemi të fokusuar tek qëllimi. Ne kemi gati 4 vite bëjmë në maj që jemi të angazhuar në politik. Kjo është e mirë që për fillimit kemi pas angazhim politik. Nuk kemi filluar si një OJQ diku me projekte lartë poshtë, ne jemi të fokusuar të zgjidhim votën e diasporës dhe të artikulojmë politikisht diasporën. Do ishte gjëja më normale që ne, nëse e shohim parësyshme, të regjistrohemi si subjekt politik nesër, por fakti që ne jemi të tërhequr te kjo pjesë është e para sepse asnjë nga ne nuk ka luksin të lejë këtë që ka ndërtuar me djers dhe t'i futet një betejë të madhe, sepse kjo është nuk është betejë që e bën, nuk kemi as 20 vjeç që i futesh, po merr pak famë, asnjë gjë nga këto s'na intereson. Ne na intereson se si mund të bëjmë gjërat mira për vendin
Dhe gjëja më e mirë që mund t'i bëjmë ne sot vendit, prandaj të qëndrojmë të fokusuar te kjo si hapi më kryesor, është mundësimi i 1.7 milion shqiptarëve me të drejtë vote që jetojnë jashtë të votojnë, duke demokratizuar kështu procesin, duke përmirësuar ofertën politike, se çfarë vjen më vonë do ta vendosim me qetësinë më të plot, por lëvizja jon gjithmonë ka pasur edhe për qëllim që njerëzit le të tregojnë vetveten, dhe nëse arrin të rriten politikisht dhe të vendosin nëse të angazhohen ku të duan ata, është drejt atyre, ne s'kemi asnjë lloj ekskluziviteti dhe asnjë lloj presioni ndaj njerëzve në këtë drejtim. Kështu që nëse vjen si hapi natyrshëm nuk do kishte asnjë gjë të keqe. Por që ta plotësoj, ka pas shumë lëvizje në Shqipëri dhe prandaj e përmenda faktin që fillojnë si OJQ, bëjnë gjëra dhe nesër qëllimi jon ka qenë krejt i natyrshëm dhe për këtë e ka treguar koha këtu ku jemi. Më mbetet vetëm të them me ardhmja fillon sot, ndaj kurajo dhe shumë forcë. Faleminderit zoti Aksha. Shumë faleminderit juve që jepni vëmendje lëvizjes sonë dhe votës diasporës rregullisht. Shumë faleminderit. Patjetër jeni pjesë përbërëse. Faleminderit edhe një herë.